Trashëgimia kulturore rrezikon të humbas nëse nuk merren masa nga autoritetet e Ministrisë së Arsimit për ta përfshirë atë si lëndë të detyrueshme në kurrikulat shkollore. Sipas akademikut Vasotole, kjo lëndë duhet të shtrihet për tek klasës së 10 dhe 11. Brezat e rinj gjithmonë më shumë janë të baraz larguar nga vlerat e trashëgimisë, jo për faktin se nuk i duan ato, po për faktin sepse nuk kanë mundësi që t'i prekin edhe në këtë segment shumë të rëndësishëm të edukimit të tyre, siç është periudha e gjimnazit, ndërkohë që në shkollë të në universitet pastaj dihet që bie edhe numri i nxënësve që frekuentojnë universitetet, po edhe interesimi. Lidhur me propozimin për futjen e lëndës së trashëgimisë kulturore botërore dhe në klasën e 12, pa Akademia e Shkencave e Ministrisë së Arsimit nuk ka asnjë përgjigje. Nuk ka një përgjigje të saktë për këtë. Këto janë çështje që diskutohen së pari në nivel ekspertësh. Është një mekanizëm shumë i gjatë që kjo gjë të finalizohet. Rruga është nisur. Problemi është që mos ndërpritet në mes, por përkundrazi të vazhdojë akoma më tutje duke e përfunduar trashëgiminë kulturore si një lëndë jo me zgjidhjet detyruar, por si një lëndë kurrikulare në edukimin e nxënësve dhe të fëmijëve. Aktualisht klasat e 10-ta studiojnë trashëgiminë kulturore shqiptare, ndërsa klasat e 11-ta trashëgiminë kulturore europiane si lëndë me zgjedhje.